Prokuroria e posaçme anti-korrupsion ka firmosur disa urdhër arreste për çështjen e inceneratorëve, ndërsa mësohet se operacioni është në vijim dhe po ekzekutohet nga ana e policisë së shtetit. Por për një panoramë përgjithshme të asaj se çfarë ka ndodhur deri më tani dhe çfarë pritet në fakt, lidhemi drejt për drejt me kolegen Keti Banushi. Keti, përshëndetje. Përshëndetje Klodi. Atëre, sa të arrestuar kemi deri tani dhe operacioni është në vazhdim apo jo? Operacioni është në vazhdim, pasi Prokuroria e Posaçme ka firmosur 9 urdhër arreste, por duhet të saktësojmë, 2 prej tyre janë firmosur dhe më parë, pra bëhet fjalë për ish-ministrin Lefter Koka, të cilët Prokuroria e Posaçme akuzon për episode të tjera, ndërsa herën e parë ai u arrestua në lidhje me inceneratorin Elbasanit, tashmë ka episode të tjera, që siç është inceneratori i Fierit dhe inceneratori i Tiranës, për të cilat ka akuzat të tjera. Pra, sërish janë akuzat e korrupsionit pasiv të funksionarëve të lartë shtetëror, të zgjedhurve vendor, pastrimi produkteve të veprës penale dhe shpërdorim të detyrës. Pra, rëndohet pozita për ish-ministrin e Mjedisit Lefter Koka, ndërsa ky i fundit pretendon të paktën në gjykatë që nuk ka kryer asnjë vepër penale, çdo gjë e ka bërë konform procedurave dhe ligjeve dhe ai madje i është drejtuar te gjykata së lartë për ndryshim të masës së sigurisë. Prokuroria e Posaçme ka rënduar pozitën e tij duke kërkuar masë të dytë sigurie ndonse ai është arrestuar. E njëjta gjë ka ndodhur edhe për Klodian Zoton. Dhe për këto kemi mas tjetër sigurie, pavarësisht se masa e parë sigurisë nuk është ekzekutuar, sërish Prokuroria e Posaçme ka vendosur një mas të dytë sigurie për shkak të episodeve të tjera, janë episode të ndryshme, ndoshta me këtë që po ndodh mund të vimi në një proces të vetëm në lidhje me inceneratorët. Bëhet fjalë për të tre inceneratorët për të cilët ka nisur hetimet. Pra ditën e sotme për dy masa, dihet që më parë janë masat vendosura më parë, njëra prej të cilave i komunikohet në burg ish ministrit të Mjedisit Lefter Koka, ndërsa Klodian Zoto vazhdon të jetë në kërkim së bashku me Stella Gugalljen. Ndërsa për personat e tjerë, kemi Pëllum Babeshi, dhe ky i dyshuar për shpërdorim detyre, Azem Shatëri, i akuzuar për dhe ky për shpërdorim detyre, Florian Muçaj dhe i akuzuar për shpërdorim detyre, kemi Erion Murataj dhe ky i arrestuar për shpërdorim detyre, ndërkohë që kemi pra 7 masa sigurie arrest në burg, ndërsa për 2 grata arrestuara, të cilat janë qenë antare të komisionit të vlerësimit të ofertave, kemi masën Sabina Cena Imeri është vendosur masa arrest shtëpie, ndërkohë dhe e njëta masë është vendosur edhe për Etleva Kondin. Kjo është njëra nga episodet, nga sa kam informacion, në lidhje me incinerator, ndërkohë që vijojnë hetime dhe për personat të tjerë, për të cilët prokuria po verifikon në shkelje që ata kanë kryer. Një pjesë e tyre kanë qënë, Klodi, dhe në komisionin hetimor të bërë nga opozita, kanë pjesë që kanë dëshmuar në këtë komision. Ndërkohë që nuk kemi emra surprizë të paktën në këtë moment të personave të tjerë zyrtar të lartë të cilët janë përfolur që mund këtë lidhje me incinerator. Pra, deri në këtë moment e Prokuroria e Posaçme të vetmin të arrestuar të rëndësishëm ka ish ministrin e Mjedisit Lefter Koka, i cili ndoshta do të marri përsi për të gjithë akuzat për incineratorët. E qartë, mirë, këtë ngjarje në zhvillim, patjetër do të kemi edhe lidhje të tjera. Faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit ju.